Kujen youtubera, kujen i gamera mi sartë në Gamecast TV, unë jo me që i jom qëtu me gafin të përshëndetim të parin se ka ditindin. Urojnë ditindin, i buni 18 tash e kap ligji, jom me shukin, me kanin edhe me endritin të lujt. Prop, hunt, i kom edhe 17 sekonda mu mshep. Ta urova gafin stop. Vandere qume. E, sukuran që u bona tash shumë një sandi mirë. Edhe i madhë. Qitan i po të uri me ditindje gafin. Që shtu du me ndajt, për mi bo bashkë që shtatë dytë. Opa! E ndrita, e mytë e vetëna? Unë e gafëna, ajde. Unë e ndritjena. Pasë që po pyrët një spraj që tasha. Shuj! Shuj! Le njerëzit dhe të më lypin. Kuje, eci! Jom dika, jom shef dika pacë. Dit lindja gafit, kalzoj gafit, ku o meci? Ja, ja, s'ka me të regusht të. Luni bati, që jem t'u pësy. Qa në bomë, a i me një në kanë brëllovi. Ja. Ku je, more? Aaaa! Qa më ka kalli unioni afër në koridor? Ha! Kuku. Dolce Prada. Lui Vuitton. Mec të donë, mec të lmonë. Kona ditore. Gazeto e ndriti. Mama, e, që kjo qeni është me qilca. Ku? Jeni më shef. Që tu ka prek dikush kofera. Ate, opa, baci. Ku, limenka kanë prek kofera. A e li jashtë të mranda e, najena kon jashtë e kena... Mranda, mranda. Najena kon mranda deshta me thonë. Kushtë të kjerdi, shkoj caj. Ndi, kon, kjerë, ski biri biri pop, aha. A hëskat me, dibi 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 bop. Që qiti këto apat këtu? Zdi, kushtë qiti, diku shumë mundu mu bosti se. A mi skat, men. Tibi dibi tap, tibi tap. Tash edhe Lady Gaga po më dijet background. Ka me dal copyright. Ja, ja, s'pak sekunda jam. Ja, ja, pak sekunda edhe qesu në një muzikë tjetër për mbije dhe nuk dalot, ajo. Pa, men, këtë kusht. A, o, dikusht të PC-a, të kompjutera, shtu. Prejtë se pove një ramë. Tërë, për, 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 p Unë, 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 unë. A ti ko ke kësi me mua? Ja, ti jem bani jo? Ja, përra jem përra me që jem kundeshtat. Shishe jem bat. Qpa shishe të hunter. I hunter. Uuuu! Skip dap! Skip dap, shuki, ta futa headshot. O, bom, të ti një PC që jem, që ne, dipi që nefit, o, që ne. Pa, mdo, shuki. O, zdaj, jo, pa të vratu, zdaj. O, mo se te mo se kjo, o, bat, kjo në qërsh qashtu, adin, në qërsh në qërsh të dhe. Sa portu shef, ej. A ti shkyt ku për shef kjo Anglezi? Jasht... Kjo pak shkyt kjo? Ku jasht, bat? Jasht të kini Anglezin të kjerat. Dil, më më zgjuni palitej. Kështë që ne? Që në kanon? Te Mazda? Te Mazda. Që marë dullet për shenefit, te unin që ne, te unin. Te që kjo kjeri ku që, ha? Ku është? Po, që? Be, tash ati ki shumë... Mullë është për një e me gjithë. Te Mazda jo më qëtu une. Dikune e bo në mbanë që t'u poshtë. Mësë qërë librat e, mësë qërë dolapat e. E lej librat, lej. Mësë bo kërë. E, qërë t'kun, mësë bim. Lej librat, lej, ej, e ndrit. Lej bebat, mësë i prej librat. Në ku meci? Qa ki? Ku? E lusterat, lej. Në skepe, trabe. Në x tip. Lej librat, oj, e ndrit. Qërë t'kun, nuk përna shë. Jena të e njek t'kun. Bravo. E ndrit, mësë qërë në tok, e ndrit. E ndrit, po shura në nove? Dilpi që nefit, dilpi që nefit, me ci. Kreje. Po o kjo, e, kjo, që të lom është kjo, që të lom është, që tu dika është, dika onë qështë. Po, mos i prekni librat, moj, e, lenin lusterat, bre, lini, be.
Oj, leni e lushterat. Oj, leni e livrat. A, e. Kusho qaj me pajcer ndor. Qy shpigjojnë lushterat e. A, vo, vo, vo. Kjo hi di kanë qosh edhe pe nakshirë pi zidit. A, ho, qy kusho me pajcer qaj. A, qy kjo po ka qaj. Qy kjo me pajcer, a vete? A, qy. A, shi qare, a, shi qare. A, e vete qa ta kërroza. Leme, qy qare, a, i, ha. Leti, e kini edhe ju që ta kohunin e kini qy qare vore. Se nga ka myt. Dhe kusho që kjo me pajcer, vi bëj pajcer. A, e nga jasht. Kur se kjo gjeta? A pas ti përbosh beba? Po. Ej. Ej. E, tash nëse më gjon që tu dikush full qicosh, ato dini. Ajde, unë e ku me qetë. O ta qetë emri, kur afosh pak që se kjo më vetëm emri del për mi. Po, po, po veç për me arë si kuraj që shu arë direkt të une, ashtu zbën shukim. Edhe a erdi direkt të une. Që, që, ama, që nështë më si patri. Kanoqet me si përkri. Kanoqet s'kini një më që që lustirë. Mëse e gjithë lustirë të për. Në vëse me qenë. Shukri, bujat më si këshyrë. Si këshyrë atë buja. S'ko sa në aty. Tash kur vinë të une i nguci edhe pak une. Gafi një shorë vjen të nguci. Ta boj bashkë që tërtet më gjithë që i ka bo. Tash tash me të t'kallëse më në si. Shukronin, i pat më si përkri. Dibra më si përkri. Kret, qaj të ishtë dibra më si përkri. Mbytje ndriti, mbytja. A e një mrena jash? Unë e mrenda jam, që po të kalzojsh? Maqina, le maqinën? Që ka dhënë maqina? Kushe qëri tash dherën e? Qka tje? Në lusterin? Ha, dikush gjujti shu t'kam. Që është koridorë? Në lusterin e, gapi, po që mërën? Që është gjujt aty në koridorë bombe? Pra ashtu pa një dhe gapi. Andrit po t'je shmire, Andrit do për njesh. Andrit do për njesh, kushe koridorë, këtheu e? Shka jaj? Shka u bome ki? Kusho ki tjetri? O, a dish qysho, strategia në dhoma e është mena. Po, dhom jena ton, po në qka jena bo. Të une mundeni me hi në Google të une. Internetu po qenifi. Rjeti më bo. Që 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 që, ku pashka një atje? Kini një kush dhom kompjuterave, të i ku dhom kompjuterave. Me të kjo që ky. Lullin më se prej ku pur. Së më se po ka po këmi prej lullit. Du të arruen pa kam njën. Gazetu po pashas. Eeeeee! Meci! Meci brin në morë burë. Që për jamu në patë. E mërë Meci, ani thave mëzaj apat grafim ta për ditë lindje. Mëzaj apozisht nesër. Meci di brita se nuk më kishe po. Që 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 që. Po më se qëllë dhjen ashtu. Që që që. O së përni koridorë për sëftofëni, i një mrana. O më shetë për mas këtyve teksturave. E ndrit qka e bo, s'mu mi me dit qka e bo, tregon. A mërë? Për, a bën spektek? Aaaa, po të shos që aty tash qka e bo. Ku, ani ku e ki gjetë qatë verë, në të ku s'ka në mujt me gjetë. Se që e dje mërë mërë ashtu, që si ashtu t'gronë sa të dje. Zvipa lidhe, o djani. O djani, zvipa lidhe. Që ka të me dalë për i dritarës një unë. Ku je kon? Qico! Ku je kon? Jasht u kon? Paket u kon? Shumë u konim shefu mirë që s'kishe me pas. A e ka vrejt, a i me njerë, e pas une. Ja, sot qica. Qështë e ka vrejt ku ka mujt me pa njerin shuk e aty bas korpave. Po qaty këshyrke, qaty këshyrke me asi me bazuka. Po su kon aty, i bëjt a kur. Qëtu qenef dera qe. Qenef i hin qenef, nuk hin kur ka tjetër. E ndrejt s'po t'di është mirë, burë. Një t'jene, patë. Uuu, shuk jo t'u shkru, uuu. Po s'po t'di me bloku kamerën, be. Me s'ka, s'po blokohat, s'po blokohat kamerën. Qenef s'po. Qe këta dy t'u lypë aty në koridar, mos lypë me... Mos lypë me në koridar, si s'po sen. Qa, po i ka me dojt, qëtu me dojt jashta? Po mre. Eeeh, mës dit bani nga kapera, meci s'ko, a o meci këtu kontrolu. Hehe. Ta ljubim qëtu vendin ku... Po qëtu edhe mu boli menjë ku në menzit... Nuk mu i me t'pa, mordjall. O, mës lyp aty të drita s'ko ku gjo. E ku me lyp, mës i bo akumulator? Eeeh, jo. Që që akumulatorat? Që aji me anë ahinin aty maqina me qërë, s'ko mërsen ku gjo, mës lyp aty. A jeni jashtë amranda, burë? Me anë amranda, amranda. Ej, kushe qaj me pajse ndorë? Ta është djena jo, pet.
Ai de meci, ai de. Cu ce chicime pai sertu în Lucerni? Ik piața, ik. Ik piața e căție, și șoapă. Bă, să cel dera, nei, dis piața e dera, dis scopu joati. De a chane, ce nei? Cu ce chicime pai sertu dor, bre? Au de cuș un gom computera, bre. Tup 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 Kofere kan kapi. He, u bo god dikush. Ajde boss pona. Ma boni shire. Ma boni shire in qaj e ku. Apet i njeti t'u ti. Qaj bash për pajsel. E gjeta event mirë shtu. Qaj pre në koridor edhe ata në dhom komiterave ku njës pa. E gjeta një vend se komi myt shtash ha. Bara event komi u myt. Qeta dyt, që du ljoni pik dhomës komiterave. Ja, shkaj! Bravo, bravo, ta zanë! E prit, kërkush më sa ty nda vlo, mos kontrolloni të ditë, se kërkon se kini. Ku është kordone? E, kordone, ku është, ku është puni me gjithë? Jo, a, e bo farë qilë pone, po. Na, shta, shka është, shka është e qilë pone. Gjilë pone, gjilë pone. A, në gjilë pone, ja, asë që më bo. A, e në kuzhinë? A, që ti nga, pa që shkaj? Ekstrem, bani. O, e kom gjetu në një vend perfekt se kom i myt, veç që kanë me po këta, se këta po bon. E, Stevi Qica! E, për ku spata? E, për këto spata? Jo, Stevi, a dish unë e ku im kon? E, zdi unë. A si qenet që e fshish bëthen, a si letra bëthen që im kon. O, që ka u po, kështu blokova! A, sorry. E, nonën, u blokova, e, sa kjo loj, borë. A, pet shishe kom u po? E, bax kjo loj. Ma bre u blokova. Ka dole, ka dole. Qetësov. Pa cu blokova e. Qysh mu zbloku mër dha? Ka mër djallë? All known. Kan më mëgjet me një herë. Edhe mu dha. Kuje me ci. Kuje me ci. Me ci. Që kjo fa sa full cheats, bat. Po se spaljohet me qicerave në gjushtu. Qe, full cheats, o. Qe. Mbytëm, mbytëm se s'muj me hec, a s'muj me livrit. Që që, që ta shë? Kofer, ku shumë po, ka uq. Po se gjerë qera ashtu, ej. Mua, mëre. Aaaa. S'muj burë, s'muj shumë me livrit burë, si me i. Po i në kanë për logit njoni. Tjetë i për të me i të dera tash. Can you help us supported, di që shke? A jo vend i mirë e ndrejt, unë e kom pas një shumë të mirë, por një vend po... Që që batë të disi? Jo, dikush e din tash ku je. Ku je mërë po? Bona ka uqëbur, të dash mu boli me në ku bona ka uqëbur. Që ko? Po, po. Që ko? Erdë batë, erdë. Që shuar, qëvar të gjithë. Pe din be muti be. Mranda e një e jashtë, bërë. Pëm, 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 pëm! Kë është? Pëm. Kë është? Ka e në zone. A u... Kone kena të shkojnë. E, që tash, që cicëri ku për i kallë, dy arot të i kallë. Ku është, ka të zëna shukit? Jashtë. Cicëri o mjetë. Po. Po edhe kë juvi, që kë juvi është qasi muti. I kallë e afer, a? Fosa, fosa, ka të zëna ku është? Jashtë është. Jashto, ja, këtheu për ma që ki koti njera, kusho tuk qyrë? Nalt, pak nalt, pak nalt, dika qëtu nalto. Te kere ta ku? Te qëto, ha, u këtu dika, ha, qaja. Bravo. Qivës ke burë, te reportojke. E, mëse u ta dytë të lujtë, mëse u ta dytë të lujtë bashk? Me siguri lanjën ose nejsen. Po. A mo. Se emrat e një? Te kalali shpirt. Fosa. E me të njejtë fosa edhe s'tivë? A, ta shumë shef. E ndrit, ka je? Telefonim? O, që shu t'u kalëzumë. E, sa shumë shef, sa shumë nëse më gjenë full qitë sa o dikosh. Lokacioni në apën? Lokacioni është ka koridori, ka dhomate. Gjesë ka kapak. Ajte, ta shumë, ta shumë. Mena, po? Po, po më randojmë, se më jashtë. Okej. Mësë ja hisena me ashtu, ma se s'ka kuptim. Kushe tuk ty?
Qo, pas e gjomit, gjomit pas e bun. Lompet që shmere lompet, që t'ka bu lompa. O që nefa. Ka gafi ka jenë. Pse, gabova se ina shumë mujtë që të regani. Gjomit më s'kseshtu. Më s'kset e gjomit, ej. Që të thënë gjomit? Që të bëjim randa? Mirë. Që fosa e myti këtë Steven, ta shumë ne pëpres me ardhë këtë fosa më më... Kushë këmë pa i serë në koridor? Që të ngoj dika, që të ngoj? A, bac, më gjeti! Më gjeti, bac! Këtë fosa. Ja, be. Më dohë këtë më gjeti. Po s'dija këtë fosa që ta undojnë, a kështë të thona më gjeti. Shko di cili është. Kush është është të dritarja që tjerë me pajser të ngojtë në për koridor të i re? Pasha, vëllë që cërë është në kurë. E ta shë nëse më gjonë, nëse më gjonë këj muna e dim që është... Kuj e, kuj e ti unë është të mysë, kuj e? Pse? Po ta shojë. Qaj e tu në podalë që këj kune se di kush, unë e... Jo, jo, s'ki nevoj, qa qao, pësha që është të kesh. Qe fosa, fosa, që ko. Qao, tu orë, hiq më standin, ta shvjen, ta shvjen aj. Po dhe jam uj me mytë shokin. Ja. Smundësht, ta shvjenaj, ta shvjenaj. Bohët kishe spodin edhe vjen. Sikur... E di na? Kushe që të gjujt, po, po. Kushe të gjujt? Që aty është, ha? Që aty je? Po jom... Që aty jom? Pse? A pse? E di na, shiqare pe din. Shumë mirë pe din. Shok, ma mërmenja si u ka përqy që kjo video. Mosërë më bo share, like, comment. Edhe shijem video në arshme të këshyrim so like pimer gafi për këtë video edhe për ditë lindje që e ka.